Mirë se u rikthyet, vazhdojmë të jem me, në studio me të njëjtit të ftuar, por këtë herë do ndrojmë faqe, aq sa mundemi. Do flasim për tematikën që e kishim paracaktuar, në fakt kemi një javë që e kemi paracaktuar këtë tematikë dhe më besoni që është shumë interesante dhe ka për të përfshirë shumë njerëz, të cilët janë duke na ndjekur, jo vetëm çiftet të reja, por edhe prindrit, se edhe prindrit kujdesen që të bëjnë një lloj investimi për fëmijët e tyre. Me Inën, me Denisën, me Eglentin jemi akoma në studio për të folur tani për këtë pjesën e investimeve të çifteve të reja, të blejnë një apartament, kur marton, apo të bëjnë dasëm. Kush ka bërë dasëm nga ju? Unë jo një herë, po ju? Ti jo një herë. Unë jo. E Glend? E unë jo e jo. Asë ti, e? Po, Denisa? Unë jo dhe asë nuk e kam dërmën të bëj, kështu që. Do me thënë, jemi... Panelin e ke bajet. Okej, që tani dalohet fakti që ne të katërt jemi për blerje shpije. Apo jo. E Glendi, po, nuk diskutohet kjo. Realisht, për të shakave, si me ndonë, e nisim nga E Glendi, më lejoni. Më mirë të investoj një çift i ri duke bler një pron, apo të bëj një dasëm ku të gëzoj vetë, të kurorzoj pra dashurin e vetë, dhe të ftoj miq, dashur. Okej, varet se çfarë do nga jeta. Unë për veten time nuk e kam bërë dhe unë nuk mund të them dikujt bëje, madje më duket pak çmenduri, budallallëk. Dasma. Që të harxhosh me 10 mijë euro për një dasëm, ku, a ty të takon të thuash të se patjetër, ti përket edhe real estate-it. Kur realisht ti mund të knaqesh pak dhe shumica atyre që marrin pjesë në dasëm do ankohen. Për një mjë një gjëra, do gjenë një arsye. Ishte pjata e do ankohen edhe për flokot që kishte DJ-a, po këngëtari që si ishte në regull, ishte pak i lodhur. Pra do ankohen për një mjë një gjëra. Dhe për çfarë duhet ta marrun këtë energji negative për atë mia? Absolutisht jo. Dalim të pjesa investimit. Ti e di çfarë mendoj unë, pra unë nuk mendoj, madje unë nuk mendoj që duhet blej dikush për përdorim për veten e vet. Unë mendoj që dikush duhet blej për ta dhënë me qira. Ky është edhe më i thellë, domethënë ky është kështu. Sepse imagjino të blej për Airbnb. Imagjino. Fantastike. Ta kalojmë në një nivel tjetër. Fantastike sepse ajo çka ndodh, domethënë vetëm një gjë, vetëm ndryshimi mendësisë, pra që ti ke që ti tashmë je investitor. Është fantastike për gjithë jetën tënde. Do të thonë të ndryshon mënyrën si mendon në çdo gjë që bën, në çdo marrëdhënie që krijon, në çdo bisedë, në çdo tavolinë ku ulesh, në çdo punë ku shkon, në çdo projekt që fillon. Ti fillon mendon, është investim apo është harxhim? Në moment që është investim, vazhdon më tutje. Në moment që është harxhim, bye bye. Shëndet mirupafshim. Denisa, po përfshi pak. Shikoj, unë nëse do kthesha në retro, në kur isha 20 e pak vjeçe, kam përshtypjen se si shumica e vajzave shqiptare. Po ti 20 e pak vjeçe je akoma. Po ti faleminderit. Unë po mendoja. Kur isha 20 e pak vjeçe, më fal. Faleminderit. Tani që jam 30 e shumë vjeç. 20 e pak i pa. Nuk, okay, atëherë në ato kohë edhe unë e kam pasur atë ide në dasmës së madhe. Po se koncat e kanë pak. E kanë po, është tak nuk e di ky shpirti jon romantik, domethënë që do të ta kurorzoj. Do të ta kurorzoj. Fustani bar, do ta kurorzoj atë dashurinë vet me shumë njerëz të ftuar që 70% kanë përshtypje nuk i njeh, sepse i ftojnë prindërit dhe fillimisht del ajo lista dhe fillon do ftojmë këtë sa na ka ftuar. Dhe lista çokave. Sa na ka hedhur, sa do i hedhim dhe ti domethënë që dhe ikën komplet ai përfytyrimi jot mbi ditën tënde të bukur të dasmës. Pastaj këto kohë kaluan për mua dhe duke parë dhe referencat e personave që kishin bërë dasma të mëdha dhe që e gjithë kjo pjesa si shtaj Glendi stresuese pasi që 2 javë nuk pushonte debati në shtëpi që pse hallën e ulëm atje sepse është nuk flet më me dajen. E gjithë kjo pjesa domethënë që është totalisht shumë idiotë. Po shikoj se mua... hallën vetë dhe debate ka dhe kur blen një apartament nuk është dashkë kollaj. Ç'a debati ka? Të lutem. Po ta blej, ta blej. Nis ta mendosh konceptin e investimit. Jo po banja e vogël. Jo, po pse këtu, pse kjo ka shpitra të të tjë. Ti do më bësh dasë mua atë me atë policin e fjerit, apo jo? Jo, kjo është pak po e si. Në atë jo. Ma të jo? Në atë jo. Po me dikë tjetër? Unë në fakt, më pëlqen tradita, jam tradicionale. Nuk besoj që do ndodhi, duke ditur që unë jam shumë money oriented në investime dhe ndoshta nuk do ndodhi në nivel, nuk do të bëja një dasë moderne shumë të shtrejt, nuk do të zgjidhja, po një dasëm tradicionale, në kushte o borri shpije, si që është tradita, e tjerë, për tradit, pa tjetër që po... O borri palatit aty, po jashtë?
Orize, leke. Ashtu? Do ta bëje. Unë në fakt nuk jam për argjimeve të mëdhaja, po diskutonim pak në backstage përpara se të hynim. Unë as ditëlindjet nuk i festoj, se tani ka dalë dhe trend këto ditëlindje me 70 veta, me 80 veta, kush erdhi nga showbizja, flasin, a nuk flasin, me kush iku me kë, mbasi marroj ditëlindje e tjera e tjera. Unë nuk i kam bërë kur këto dhe përpiqem që pa ofenduar, edhe t'jem dhe mos t'jem pjesë, sepse nuk është se do t'i ftoj, kështu që s'kan çat më kthej. Kuptoj, e kam menduar gjatë, e kam menduar kështu me lapse me letër ti. Po nuk jam njeri mbledhjesh partisht të mëdhaja. Jam një njeri që po këtë traditën do m'pëlqente që ta. M'pëlqente. Po mirë, shko tani, edhe ka që rëndësishëm është sot investimi fizik sesa investimi shpirtëror në kujtime, sepse dasma, si do që tjetë, është një kujtimi bukur, është kurorëzimi shpirtëror një dashurijet madhe. Kaq pragmatist jemi bërë në sot? Me se jemi bërë shumë fizikë si individu, më thënë. Kjo që është e spirituale dhe shpirtërore ka galuar në një lojë niveli tjetër. Tani nuk mund të them që e ka bërë nevoja këtë gjë, apo nuk e di neve si qënje, pas ta e kemi atë prirjen që të materializojmi me kalimin e viteve, apo të moshës, nuk di të them. Por, mund ta zinim edhe ndryshe këtë pjesë. Unë për shembull, nëse do kthesha pas, ose nëse do kem një mendje për të bërë një dasëm, mund të bëja një dasëm shumë të vogël, shumë intime. Ndoshta me ata njerëz që realisht mund ta gëzojnë. Nuk keq totalisht dorë. Jo, nuk keq totalisht dorë. Por ndoshta diçka më të mbledhur dhe diçka që mund t'i shërbej qëllimit të bërit një ceremoni për kurorëzim të dashurisë. Tani mbasi jeni personat e gabuar që duhet ju pyes, po sa kushton një dasëm sot? Se ne nuk e di, unë nuk e di. Ti më thoni ju nga regjia kush është martuar andaj? Kam dëgjuar shifra për shumë maramëndëse, 50-60.000 euro, që për mua janë totalisht maramëndëse, do më thënë. Për një dasëm? Për një dasëm. E kanë dirë, pa e ka për? Ka njërës që i kanë dhe ju të pronë për të bërë një dasëm, dhe gjësë, ne jemi duke folur në kushte pak më normale. Sëpse gjësë, si ke mundësi të kesh shpinë tënde, të investosh në Airbnb, të bësh dhe dasmë. Pse jo? Unë si janë dhe akord, për në qofë se ki ke këto para, bëja të gjënë e vogël që thotina, pra me atë grupin me të vërtet atyre personi që ti do dhe të duan, që i respektojnë dhe të respektojnë, që i njevë dhe të njofin, që ti ndjesh mirë, pra mund të jesh pak vulnerabil me ta, mund të bësh dhe budaliqe, dhe nuk e pse je këshu kujdes se kur e hatë ushqimin me mos e shofi ku di unë ai kjo e tjerë. Ore, që është kjo kujdes kur e hatë? Njerëzit i marrin me vete. Si, marrin. Nuk bëshe e desë pare. Ti shko në dasëm ke procedurën, veshje me kap qesja për të marrë ushqimin. Dhe pas taj nisesh. Ok, dakor, unë nuk ka... Që shkjo kujdes kur ha, nuk ka kujdes fare kur ha. Edhe është gjithmon një njeri në tavolin që merë qesën dhe ja unë vjetë gjithve. Kjo është të vërtet, kjo është të vërtet. Edhe gjithë prej të pike kur imë bleth, e ke prej kur? Po, në basë ki janë ndodhë, në basë që unë largojmë nga tavolina. Ti fatë ke qënë për datë nga kala. Jo, jo, nga që unë nuk ha këshu mishra e gjëra që mbushen aty. Luma i që ullë ka fërtije, do më thëmë. Pa tjetër, pa tjetër. Kështu që vetëm salaturina dhe unë ngorë të rike në salë. Në salë. Pra ngorë të kërcej. Ngorë të shijoj, maksimalisht. Dhe nuk ullën fare, me ujë gjithmonë. Me ujë, për dasma shqiptare janë të bukur, a kam përshtypen. Apo kanë ndryshuar pak. Se ka ca dasma të cilat të fikin derë me qokën që duhet ja u bësh. Këto që janë me radhë, për shëmbull. Me radhë. Këto me radhë që mua më ka ndodhë të kemë që në një dasëm që nuk lejoj të kërcehej, sepse ishte e gjitha me radhë. Shqipëria mespe ka këta. Po, ndërkohë, këte nga fisi im, ne nazi qik gjaku që te tingulli parë, dhe ishim gjithë këshumë karike. Po, mirë, okej, e Glenn, dalë pak edhe të këti. Një apartament, tani ne e dim shumë mirë që pronat në Shqipëri janë rritur shumë. Ne kemi diskutuar bashkë edhe në program. Dhe kanë rritur çmime katastrofike. Dhe një çiftëri nuk e ka mundësin që të blejë një apartament. Ka ca lekë me njanë, pa ato lekët me njanë, nuk janë kur kund për të blerë një apartament. Marrë një shifë 20.000 euro. Ato lekët blenë 2 metër katror, për shumë. Dakor, dakor. Pra nëse i ka me të vërtet 20.000 euro më njanë, unë për vetën tira do investoja pa tjetër. Pa tjetër. Gjithë sistemi pa... Partneri më i mirë për të bërë biznes, nëse ti të bësh biznes është banka. Edhe unë jam që përdi, se gjithë si. Partneri më i mirë. Pavedia kolektive e firmave piramidale, po kjo është e vërtet. Sepse nëse ti je koshient për çfarë bën, nëse bën plan e biznesi dhe ke një logjikë financiare të brënda, nëse me të vërtet je i kujdesshëm tek ndjekja procedurave, situatave, mos shkalosh afatet, mos pagush penalitete, është partneri më i mirë. E di pse?
as nuk dehet, nuk pi, as nuk e zesmundja, as nuk ka për të vdekur, as nuk do rëshkas nga mënde, do thot nese që i dua tani gjitha parat. Pra është, i është interesin që ti bia dhe akor që në kryet, herën që e negocion. Pra thua futi lekët nëse i ke, mos bodasëm, e do të rriten, apo jo? Absoluti, jo, bli prom. Jo, paguan një pjesë, një kapar, dhe bashdo me kredi. Por, nëse dalim të investimi, se rëmën dhe pak më parë investimin, kam bërë një video para ca ditësh, cili është investimi më i mirë, se më pyesin një çfarë të bëj. Investimi më i miri, është investimi ke shëndeti. Okay. Shumica e njerëzve nuk investojnë ke vetja e tyre. Tek pjesa e shëndetit, pra ç'a ha, ç'a pi, bësh aktivitet fizik. Unë sot dola që më pikë mëngjes, pse nuk desha dilja bëra 7 km vrap. Pra nëse do e kisha bërë këtë vrap tek maratoni i Tiranës, do kisha dalë brenda 200 parëve, 200 më të shpejtëve. Okay. I dyti është investosh tek mendja jote, ke vetja jote. Pra, eduko, lexo, zhvillo, shkon trajnime, seminare në evente, dhe i treti është real estate. Se nuk vdes kur robur. Ashtu, pra çado që ti et prona është aty. Ka bërë gjithmonë shitjen e tokave. Toka ka qenë gjithmonë aty, pse shej, sepse blej nuk e kuptoj domethënë. Aty ka qenë historikisht. Dua të fus pak deti po. Dgjë ka dhe momente krizash që në Amerikë që u tronditën bankat, ka dhe momente kriza që ti investoa në perspektivën që do rritet mund të të bjerë i qmimi, mos të abim ka që fush me lule, se po të reqin... Jo, nuk është fush me lule. Nuk është fush me lule. Ma ti është momente më kritike edhe që tregoj paka shumë atë edhe volatilitetin e sistemi bankarë. Ne duke që kemi të tre në real estate. Ka treguar me gjithë situatë financiare që ka ndodhur, ka treguar që nuk është aq i sigurt sa neve mendojmë. Kështu që mos të futemi sa jo ti lësh parat te banka. Ti ja marrësh parat bankës. Nuk po them ti lësh parat te banka, ti lësh parat te banka është budallik. Unë me Denisën dua të flas pak edhe për një anë tjetër që unë kam dëgjuar, nuk e di sa e vërtetë është, duke qenë se ti je ekspert e kriptomonedhave, këtyre gjërave elektronike etj. Që unë nuk është e kuptoj shumë mirë. Jo, dua të ndalem pak sepse kam dëgjuar, nuk e di sa e vërtetë është, që nëpër botë kanë filluar njerëz që dasmat ti bëjnë në formë virtuale me metaverse, metaversin e famshëm. Tani për mua kjo është një gjë kështu, domethënë është pa lidhje fare. Pret kur darit çiftimin metaverse. Tani ka filluar piktura ka bleto ka real estate bësh booming në metaverse dasma. Tani bën dating. Do të them një gjë më interesante dhe do të kaloj te kjo. Tani ka filluar që blejn toka në metaverse. Po, madje ka metaverse. Po, ka real estate në metaverse. Si Vali Koleone se ka i që bleu në Mars. Hipotetikisht. Teorikisht po. Ai është hipotetik. Edhe unë jam aty. Njerëzit realisht po harxojnë miliona dollar duke bler tokën në metaverse. Unë isha edhe para pak kohësh, domethënë isha duke parë se doja të shikoja se sa ishte kjo e portit të Durrësit. Se duke qenë se në metaverse ka disa pjesë që ti nuk mund të futesh dhe ti vizitosh me papagesë. Duhet të paguash e të futesh në këtë pjesë të tokës. Më fal, të ndërpres. Metaversi, të dashur miqtë mi, është një realitet virtual. Që nuk është real, por është virtual. Dhe unë vazhdoj të kem pyetjen, si mund të shesësh një gjë që është virtuale? Miliona dollar. E të mërshme, po. Dhe po shikoj për portin e Durrësit, tashmë porti i Durrësit është interesant për të qenë. Do ta blije. Kështu që po ta blija. Po që ma kishin bler. E kishin bler portin e Durrësit virtualisht, ëh? Portin e Durrësit. Po sa ishte shitur? Ishte shitur për 38 dollar. E të mërshme. Okay. Ishte shitur për 38 dollar. Uroj që ka shtje dhe vjedhja të porti durësi. Sa që jemi të apërshme. Jetë shumë me shumë zero mra pa ka për shtipenur. Kjo të mojë logike e dasmave, tani po këthemi që ta centrojmë edhe njëherë, e dasmave në këto lloj forme, metaverse, kështu, është një gjë shumë e çuditshme që bëhet, funksionon apo... Kjo bëhet mund të funksionoj, por mund të them që këto personat që e bëjnë, mund të bëjnë për një lloj që të tregojnë një lloj inovacionis e teknologjie, trend, sepse edhe kjo kërkon kostën e saj, që mund të them që mund të ketë jetën kostu si dasma fizike. Sepse që ti të organizosh një event në metaverse, sigurisht që do organizosh ambientin. Dhe organizimi atij ambientit në metaverse, teknologjikisht dhe me programim, kërkon të njëjtën kosto. Nëse si që unë kisha një ide para disa kohësh, para një viti, që të bënte një ndër emisionet shqiptare në metaverse, për ta treguar, për ta parë pak a shumë se si ndodha dhe çdo gjë tjetër, që prezantuesi mund të ishte kudo. Ua sa mirë. Bëje këtë programin, shikoj, bëje këtë programin. Mund të ishte kudo në çdo vend botës, edhe që emisioni vazhdonte normalisht, domethënë, sepse neve kishim krijuar studion dhe çdo gjë tjetër. Pra që koston e kishte diku te 10.000-12.000 euro. Po, e gjithë kosto e krijimit të kësaj studios. Kështu që ti nëse do të krijosh një event dasme, praktikisht
poste, do të shkoj njësoj sa të bësh një dasëm normale. Kështu që nuk e kuptoj atë idenë të bëri dasëm. Edhe vetëm se ndoshta hallën dhe tezën ndaje nuk i prek fizikisht, domethënë me dorë që do kërcesh. Po prindrit, të cilët kur martojnë fëmijët e tyre, kanë atë dilemën e madhe nga kursimet e veta që kanë për të investuar tek dasma e fëmijëve apo tek një pronë për fëmijët e tyre. Si mendoni këtë? Fillimisht e edukimi i fëmijëve, pastaj dhe prona. Nina? Unë në ndonjësoj, unë presioni më i madhë në thonjë za është nga gjyshit në rastin tim. Madje gjyshja ime, edhe pse është pensioniste, të ti vetëm gjesë të ti paguaj unë të gjitha. I tashti kur pas ke pasur, ka shumë lekë pse kena vujtë kotë. Dhe i kishe dërguar. Po duhet këthejm pak te metaverse për të përbër vetë një ndërjurje. Unë nuk e promovoj fare, personalisht. As Marku këto kote fundit të të drejtën Zuckerbergu. A i shala po na ftilon Instagram, se po më basin para, të faktin të që kemi. Por, ndarja neurotike, psikotike, ka një kusht shumë interesant që shkëputja nga realiteti. Dhe në këtë momente në shkëputin nga realiteti jemi alucinacione, deluzione, pra shohim gjëra që si janë, gjëra që nuk ekzistojnë. Mendoj që duhet futet metaversi, nuk e dia do updatohet DSM-ja të çrregullimeve psikotike, sepse të arrish që ti të jetosh vetëm në një realitet virtual, shkon për te i pasaj të gjitha gjërave. Aq më tepër nëse ky realitet virtual ty të merr parat fizike të jetesës normale, të kushteve normale fizike, që ti pastaj investon dhe jeton me ato sfizet në shpinë tënde. Edhe ta shfrytëzosh për diçka. Për punë. Duhet të jetë në një nivel tjetër të, për mua shumë intriguese nga ana psikiatrike, se si mund transformoj qenie njerëzore. Mendoj që mund të jetë edhe shumë afër fundit. Shikoj, mirë, devijojmë tani komplet doli fare, po. Dua të fusë edhe diçka në minutat e fundit, po, 2 minutat e fundit që kemi në lojë në këtë pjesën e dasëm apo pron. Një muaj mjalti i mirë, pas dasmës, ose para dasmës, ose pa dasmë fare. Për shumë, ka shumë njerës të cilët preferojnë ato lekë që kanë, morëm një etalon matës 20.000 eurosh, po them unë, që një qift mund t'i ketë më njanë, thotë, okej, okay, o do bëj dasmë 20.000 euro, do investojnë në bankë, si që tha, e glendi. Jo. Ha, si. Ta përdorësh bankën për të blerë prona. Po pra, do investosh në bankë për të marë. Po. Do t'i fusësh edhe të blesh pasaj të marrësh një kredi, apo jo? Po. Këtë lloj forme, mbase zgjodha temin e gabuar, më falu, s'marr vesh fare nga shifrat e këtu. Aktor është ai shkreti. Aktor, një top aktor jam unë, nuk u marr vesh nga këto gjëra. Artist. Dhe përveç tamam, dhe përveç kësaj janë udhëtimet, 20.000 euro shkon ku diun. Mund të shkosh të udhëtosh në disa vende fantastike. Hë. Unë përsi do isha për të dytën, pra për investimin në real estate personalisht. Se ta përkëtë, unë e digjë. Jo, digjë, këtu tani ka kundërshtim atë që the. Ka problem. Sepse të dytën ti vure edukimin. Dhe në nivel edukativ... Te ke dyta më tha, jo. Jo, jam shumë e sigur, the, investimi parë është në shëndet, investimi dytë është në edukim, dhe investimi tretë është në real estate. Mirë, te ke treta. E dyta që tha Albani. E kam të dhe kërë shumë. Unë flasë për deklaratën që feti. Ore, bësë ku kap një kotë, ma të mustashe ve qelo. Në momenti që ti uston, jam do japë një këndë vështrim dyrëshe. Në momenti që ti uston, ti edukohesh me kulturën, etjerë. Pra, ajo që thot Albani, dhe pitja që bën, i bie që e dyta tek ty në radhë do të ishte një udhtim në nivel edukativ, nuk do të ishte rilë. E kishte me qitje të largë. Te tani e kuptova, unë kishte kështu. Shiko, varet se edukohesh apo jo. Nëse shkon në një resort, jo, unë them udhtim edukativ, nuk e kishte. Për ta ktoje, udhtim edukativ. Hë? Je? O të nxjerrim nga binaret e universitetit sot ty oska. Shiko, unë përsëri vazhdoj me atë që thash. Pra fillimisht investimi ke shëndeti, se nëse nuk kemi shëndetin, kot. Të rofshin të tëra. Investimi ke edukimi i vazhdueshëm i yti, që ka thot nëse e thua në këtë kontekst, pa tjetër që jam e ty, dhe pas ta investimi ke por në faluar. Më pëlqen koherenca, pra ndaj shetë këtë djallë. Janë të... është koherent. Shiko, ma kjo ideja uthimit më pëlqen, me thënë vërtetën, që së do të zidhja mjë disin dasme dhe i uthimi, pa të shim që do zidhja dasme, por edhe duke e mbështetur paka shumë edhe mendimin e Glendit, sepse unë kam jetuar edhe në shpime qëra, tani okej kam apartamentin ti, mund të them që nuk e kam për investim. Nuk e kam dhe me qëra akoma, jetoj vetë, por mund të them që ato komoditetin edhe qëtësin, ndoshta edhe mendore, që t'jep një apartamenti joti, një shtëpje joti, a besese nuk ta jep diçka tjetër. Ja, kuptaj. Shikoni, unë, jo, mirë, katre. Faleminderit shumë që ishit sot program. Faleminderit që naftove. Mirë njohës që ishit sot program, sepse edhe ju devijova pak, ju nxora nga tema, u ndalem në dy tema, bëm dy në një.
Edhe unë kam zakonisht kërkoj falje të ftuarve të mi kur i shfrytëzoj më shumë se duhet. Në metaversën, no? E tre u bën, e kupton domethën tre tema në një. Keni parë ndonjëherë program të tillë? Se besoj që keni parë ndonjëherë tre tema në një, po sepse kështu është kur ke një panel konglomeratësh të cilët realisht janë shumë të mirë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Mos më lëvizni nga këtu, ju se unë shkoj tani te Florenca se do ham, do gatuaj. Do na thësh ndonjë gjë ne? Po rri deri në fund ti dhe ham. Pasticho greke kemi bërë. Okay. Për gjithë hambin. Fjata e parë dasmës. Unë ha mishin, vesh mishin. Ashtu.